studio. Unë besoj se shumë nga ju e mbajnë mend në vitin 1997 koncertin recital të Ardit Gjebres. Ka qenë një koncert shumë i suksesshëm, si gjithmonë koncertet e tij dhe me këngë pa diskutim shumë të bukura. Një nga këngët më të spikatura të atij koncerti ka qenë Xhinxhileja. Besoj që e mbani mend. Momenti kur ai filloi ta këndonte në skenë dhe kur pas pak u largua për të ardhur sërish në skenë me një balerinë me vete, e cila personifikonte Xhinxhilen dhe kërcente pikërisht si Xhinxhileja, një vajzë e bukur me një veshje të kuqe, e cila ka mbetur në memorien e gjithë secilit. Një balerinë e cila tërhoqi shumë vëmendjen në atë kohë. Unë dua të sjellim këtë fragment, sigurisht vjen në një cilësi jo të mirë, po gjithsesi këtë mundëm të gjenim pikërisht në atë realizim të shumë viteve përpara, ka qenë prodhim i televizionit publik shqiptar. E ndjekim sa për ta kujtuar. Vëmendjen e të gjithëve para gjithë këtyre viteve, ku është tashmë dhe cila është ajo, sepse nuk kemi pasur rastin ta njohim në fakt pikërisht vajzën që interpretonte Xhinxhilen. Ajo sot është koreografe dhe pedagoge lëndës së kërcimit modern në Universitetin e Arteve. Është Riselda Sejdia dhe do doja Regjin të lutem të na sjelli menjëherë fotot e saj për ta prezantuar. Kjo është Riselda Sejdia. Aktualisht koreografe, pedagoge në Universitetin e Arteve, një balerinë e cila, përveç se ka dashur të jetë, le të themi, të përçojë gjithçka ajo ka grumbulluar nga eksperienca vet studentëve të rinj të degës së koreografisë, gjithashtu ka plotësuar formimin e vet akademik, por edhe për të plotësuar atë të studentëve të saj me 3 botime shumë interesante në fushën e koreografisë. Do të flasim pas pak për të 3 botimet e saj, të cilat unë i kam në duar në këto momente, por mbi të gjitha t'ju uroj mirëseardhjen Riseldës. Riselda Ajdini, mirëseardhje. Faleminderit. Riselda Sejdia. Riselda, pak të kemi parë në jetën publike në Shqipëri, sepse në fakt nuk e jetuar këtu për vite. Si është historia jote shkurtimisht? Është e vërtet, të falenderoj për ftesën Rodina dhe të falenderoj gjithashtu dhe për ilustrimet që i keni bërë shumë bukur, me shumë profesionalizëm. Atëherë, unë kam mbaruar shkollën koreografike të baletit, më pas 4 vite në Akademinë e Arteve, që u diplomova si koreografe dhe u shkëputa për 2 vjetë që kam jetuar në Dubai, më pas 2 vjetë në Kosovë, ku kam pas dhe një shkollë private time që e drejtoja vetë, dhe më pas tashmë jam këtu në Universitetin e Arteve si një pedagoge e brendshme, ku zotroj lëndën e kërcimit modern dhe të baletit klasik gjithashtu. Kërcimi modern dhe baleti klasik. Pra, në mënyrë të përmbledhur, le të themi, edhe pse je shkëputur nga Shqipëria, nuk e qenë shkëputur nga profesionit, ke vazhduar të bësh balerinën dhe koreografe. Sigurisht, unë në Dubai më tepër kam marrë pjesë në për konferenca dhe shkollat ruse që kam qenë e pranishme duke parë, kurse në Kosovë kam praktikuar ato duke mësuar dhe nxënësit gjithashtu dhe duke qenë pjesë e kërcimeve dhe lloje të ndryshme të kërcimit modern. Në moshë shumë e re për të gjë pedagoge, ose më saktë ndjesh paka shumë moshatare me studentët e tu. Sa e lehtë apo e vështirë është kjo gjë? Si ta lehtëson punën? Atëherë, që t'jeme sinqert, i ka të dyja elementet bashkë të ndërthurë. Është e lehtë sepse pothuajse jemi një moshë dhe me shumë pak diferencë të merremi vesh. Është e lehtë sepse unë arrita kërcej ato çka jap vetë me trupin tim. Nuk kam një moshë që nuk mund të çohem dhe ta ekzekutoj lëvizjen. Dhe është e vështirë sepse edhe vetë mosha dhe brezi i ri do pak kohën e vetë për ta mësuar që prit se ka ardhur një e re dhe po jep diçka të re. Domethënë, është pak e vështirë për ta krijuar këtë lloj situate besueshmërie, dua të them, nga të tjerat. Kërkon ndoshta një punë më të madhe, kërkon një punë më të madhe, një dozë autoriteti dhe më të madhe, ndoshta pak të sforcuar gjithmonë për të rinj kështu është. Të duhet të bësh pak a shumë edhe në çik atë pjesën autoritare që të tregosh
Megjithatë ma nuk më ka penguar, përkundrazi unë ndihem shumë mirë dhe me studentët dhe me punën që kam. Por ndërkohë nga ana tjetër ke realizuar, përveç pra punës akademike që bën në Universitetin e Arteve, ke botuar 3 libra që kanë lidhje me koreografin, pra ajo është thelbi sepse është profesioni yt, por fokusuar ato në kërcimin modern dhe në kërcimin popullor, në folkun shqiptar. Çfarë të kanë frymëzuar për të realizuar këto libra? Atëhere, unë librin e partë, kërcimit modern, e solla... Dhe ne e shoqërojmë dhe me kopertinë, sepse i kemi të 3 kopertina? Libri parë ka ardhur me një terminologji brenda vetes vetë, dhe është libri, jo vetëm i pari imi, po është i pari në Shqipëri, unë e kam theksuar dhe në intervista tjera, sepse duhet theksuar, dhe kjo, megjithëse erdhi me një gjendje shpirtërore, domethënë të papritshme nga ana ime, erdhi dhe si një tip në thonjza keqardhje, sepse në momentin që shikon gjithë të Shqipërinë, me gjithë të element që kërcen kaq bukur, me këto balerinë, student, me talente në fakt që unë nuk do t'i kisha krahasuar me botën jashtë, jem realiste, paktën pikpamja ime kështu e shikoj. Fakti është që kudo që kanë vajtur kanë bërë sukses. Është e vërtet, dhe thash gjuna, domethënë Shqipëria të ketë gjithë këto talente, gjithë këto pedagogë që mësojnë këto talente, gjithashtu dhe unë që kam dalë nga këto pedagogë, dhe mos të ketë një teori që ne ta lexojmë, ta kemi të shkruar në letër. Të kërcimit modern. Të kërcimit modern. Dhe ti realizove 2 libra të tilla. Unë realizova 2 libra të tilla. I pari flet për terminologjinë, të cilat lëvizjet që i kemi hedhur nuk i kemi ditur teorikisht si quhen ato, dhe pse jo mos ishin në letër, dhe i dyti flet më tepër për gjendjen shpirtërore të marrëdhënies pedagog-student, domethënë pedagogjia në tërësi. Dhe kjo ishte një nga aspektet që mua më pëlqeu, pse jo mos ishte një gjendje e brendshme shpirtërore e shprehur dhe marrëdhënia pedagogu me studentët, se ka shumë rëndësi se si duhet ta trajtosh atë gjatë orës mësimit. Jo vetëm ti je një pedagog i mirë, por duhet të jesh edhe një psikolog i mirë që studentin mos ta vrasësh nga ana psikologjike ose ta imponosh për ato që bën. Duhet të jesh sa më i qartë, realist dhe shpirt mirë mbi të gjitha. Dhe ne për ta ndarë këtë që sapo the dhe me teleshikuesit, ideuam që pikërisht të realizonim një orë të kërcimit modern në ambientet e Universitetit të Arteve. Riselda menjëherë u organizua me gjithë studentët e saj, realizoi një koreografi enkas për programin ton, në mënyrë që ne të demonstronim diçka të tillë. Në fakt frymëzimin e morëm, siç edhe kemi folur, nga ato filmat pak a shumë të viteve 90, filmat me dance dhe me rock, ku në përgjithësi historitë e dashurisë të çifteve të studentëve ndodhin aty, po gjithmonë kolona zanore dhe zinxhiri kryesor i atyre filmave ka qenë kërcimi modern. Deshëm të rikrijonim një atmosferë të tillë të njëjtë në Universitetin e Arteve, me koreografe Riselda Sedin, por gjithashtu edhe prima balerina aty, apo jo? E ndjekim. Përshëndetje Rodina, jemi këtu në sallën e Universitetit të Arteve bashkë me studentët e Universitetit të Arteve dhe kemi menduar për këtë mbasdite të sjellim një kërcim plot me dinamizëm, plot me forcë dhe plot me dashuri. Shpresojmë që ky kërcim të vi sa më ëmbël në këtë pasdite dhe ta mbushim plot me ritëm këtë mbasdite. Ju përshëndesim. So ain't
wanted. Tell them that they get what they wanted. Tell them that they get what they wanted. Tell them that they get what they wanted. Till then. Shumë i bukur, shumë dinamik, ato studenti ishin të cilit vit? Vitit 3 bashkë me vitin e 2. Të kombinuar bashkë në këtë kërcim modern. Vërtet imazhe shumë të bukura, se si kishin parë në përgjithësi zakonisht shohim ose balet klasik, ose balet kontemporan, po kontemporan nga i pak abstrakt, ose kërcimet popullore pasaj, të cilës si gjithashtu kushton shumë rëndësi pa diskutim, sepse në botimin e tretë ja ke kushtuar pikërisht folklorit shqiptar dhe ku konsiston ky libër, ky libër i tretë, të cilin e ke titulluar ti parët etnokoreologjike të folklorit shqiptar. Në fakt, ky libër erdhi sepse unë sapo kam mbaruar studimet në master dhe jam në prag të përfundimit të doktoraturës. Dhe thash pse jo gjitha ato detyra kursi që neve kemi marrë dhe kemi ulumtuar, personalisht kam ulumtuar në teren, thash pse të ngelen në një letër kur ato shumë thjesht mund të botohen dhe mund të nxirren të bashkëngjitura gjitha në një libër. Dhe kam pasur kënaqësinë që jam marrë me folklorin shqiptar. Në fakt kam kaluar nga kërcimi modern folklorin shqiptar, por ka qenë kënaqësi sepse në folklorin shqiptar në fakt e kemi njohur dhe kur kam mbaruar shkollën e baletit. Është një lëndë që e kemi njohur. Por në master e njohim akoma dhe më të trajtuar më shumë. Dhe ishte një kënaqësi për mua që fola për etnokoreologjinë e folklorit shqiptar. Je përqendruar shumë edhe tek dasmat shqiptare aty, të cilat të ndryshojnë nga zona në zonë? Sigurisht, unë jam përqendruar më tepër në dasma, për faktin sepse në dasëm ka shumë harmoni, shumë fest, dhe ajo fest është vallja e cila kërcehet aty brenda. Si ke realizuar këto kërkime? Kërkimet, do të thënë ke udhëtuar vetë në të gjitha zonat? Kam udhëtuar vetë, në fakt aty nuk ka shumë zona, sepse flitet që në librin e doktoraturës unë do sjell goxha, do të botosh një tjetër libër, do me thënë. Patjetër, sepse mbrojtja jonë ajo është, do të thënë që duhet të dorëzojmë një disertacion prej 250 faqesh dhe duhet të jetë më i detajuar. Jo se ky nuk është, por në fakt këtu kam bërë një bashkëngjitje dasmash dhe vallesh, kurse atje do jetë vetëm estetika e vallëzimit popullor shqiptar. Do merr çdo detaj me estetikën e kërcimit dhe përveç çdo qyteti në çdo fshat të tij. Kjo ka ardhur, domethënë, thjesht për mos të lënë ato mësime, ato detyra kurse më vete, po të jenë të botuara. Risilda, nga mbiemri yt që ti mban, Risilda Sejdia, ndoshta nuk e di se sa teleshikuesit e kanë bërë lidhjen, sepse emri i biznesmenit Hajdin Sejdia është shumë i njohur në fakt në Shqipëri. Dhe Risilda është pikërisht bashkëshortja e tij. Juve jeni martuar shumë herët, para shumë viteve, apo jo? Dhe fakti që ti ke lëvizur ka qenë prej tij, apo jo? Po, sigurisht, Hajdini ka pasur. Ja, kjo është një foto ku jeni të dy së në Milano, pas kemi dalë shumë të bukur. Po, një çift i bukur, ja edhe këtu shumë bukur. Hajdini ka... Sa vite keni martuar bashkë? Po bëjmë 9 vjet. 9 vite martuar? Dhe çunin 6 vjeç. Keni dhe një djalë 6 vjeç? Një djalë 6 vjeç. Hajdini sigurisht biznesmenët dihen që kanë punë kudo dhe unë në kohën kur është kputa vendosa që të jem mbas Hajdinit dhe më kanë ndihmuar, sepse Hajdini kudo që ka shkuar më ka marrë me vete dhe më kanë ndihmuar dhe pjesa e biznesit në fakt. Ka qenë një mbështetje e mirë për ty, apo jo? Sigurisht, por prapë si prapë, tek e fundit kur je artist, brenda vetes do ato që ti i e rritur. Dhe nuk më ka penguar që mos ta vazhdoj jetën e artit dhe përkundrazi ai ka financuar, i ka mbështetur të 3 librat e mi, shkollën të cilën unë kam pasur në Kosovë dhe për këtë jam shumë mirënjohëse dhe dua fort, sepse rrallë gjen një burr që të kupton kur je në botën e artit. Për këtë e falenderoj. Trokasin zonja këtu në publik, ke një djalë 6 vjeç i cili do të bëhet artist apo biznesmen? Ai do bëhet futbollist, do i ngjaj gjyshin. Po, dhe do luaj gjithë ditën futboll. Dhe nëse jap një temp për futbollin, ai nuk pushon. Riseld, unë të uroj që djalit vërtet bëhet i suksesshëm, me patsh me jetë të gjatë me fat, edhe unë të uroj shumë sukses edhe ty në karrierën tënde, po ashtu edhe në familjen tënde. Unë të falenderoj që ishe këtu, sepse jemi në sekondat e fundit dhe me siguri do të pres me shumë kënaqësi një herë tjetër, ndoshta kur të botosh librin e radhës. Shumë falenderit. Të falenderoj dhe shumë suksese. Ishte kënaqësi nga ana ime që e zhvillova këtë bisedë me ju personalisht. Falenderit. Ne të dashur miq do të ndajemi edhe për sot këtu, do takohemi sërish së bashku nesër. Kalofshi bukur.